Mirë mbrëma të nderuar shikues. Fillojmë edicionin qendror të lajmeve në televizionin publik të Kosovës. Ndër të tjera sonte mund të ndiqni. Presidenti Thaçi po merr pjesë në takimin e liderëve rajonal Brdo Brioni, ku ai tha se samiti po dërgon mesazh pozitiv për rajonin. Në ditën e të pagjeturve kërkohet më shumë trusni mbi Beogradin për zbardhjen e fatit të zhdukurve. Kuvendi i Kosovës në mungesë quorumi ka dështuar të miratojë rezolutën për të pagjeturit. Në sallë mbetën vetëm 56 deputet. Ambasadori grek Dellari nderon të rënët në Mej të Gjakovës. Thotë se një gjë e tillë nuk do të përsëritet më kurrë. Para pak qastesh në Shkup ka përfunduar samiti i krerëve të shteteve anëtare të procesit Brdo Brioni. Në këtë takim ka marrë pjesë edhe presidenti Hashim Thaçi. Presidenti i Kosovës, Hashim Thaçi, po merr pjesë në takimin e liderëve rajonal që po mbahet në Shkup në kuadër të procesit të samitit Brdo Brioni. Në këtë samit kanë marrë pjesë edhe presidenti i Këshillit Evropian, Donald Tusk, dhe kryeministri bullgar Bohjo Borisov, shteti i të cilit kryeson me presidencën e BE-s. Në fjalën e tij, presidenti Thaçi tha se ky samit dërgon mesazh të gjithë se rajoni ynë ka ndryshuar dhe se është shembull i zhvillimeve pozitive, duke përmendur organizimin e shumë takimeve rajonale në këta muaj të fundit. Të gjitha këto takime kanë bërë të qartë për të gjithë që sot vendet e Ballkanit komunikojnë, bisedojnë me njëra tjetrën si mjet për të zgjidhur çështjet e hapura që kemi, por edhe si mjet për të artikuluar qartë aspiratat tona për të ardhmen tonë, ka theksuar Thaçi. Kreu i shtetit ka thënë se Brdo Brioni ka shërbyer si inkubator nga i cili kanë dalë shumë ide e nisma që pastaj kanë marrë forma të bashkëpunimit rajonale me gjerë. Mbi të gjitha, këtu është konfirmuar nga të gjithë se aspirate jona e përbashkët është antarësimi vendeve tona në Bashkimin Evropian. Ky antarësim do të thotë përcaktim për paqe të qëndrueshme, për stabilitet, për zhvillim, për prosperitet, për të gjithë qytetarët tanë, ka shtuar presidenti Thaçi. Sipas tij, të gjithë e kanë mirëpritur strategjinë e Komisionit Evropian, e cila 15 vite pas samitit të Selanikut rikonfirmon qartë që të gjitha vendet e Ballkanit Perëndimor e kanë derën të hapur për të antarësuar në BE. Samiti i Sofjes i BE-s dhe Ballkanit Perëndimor ka karakter historik, që është mundësi e jashtëzakonshme për të gjithë ne, ka theksuar presidenti Thaçi. Institucionet e Kosovës shënuan sot ditën e të pagjeturve, duke vendosur kurore lulesh në lapidarin për të zhdukurit në Prishtinë. Me këtë rast, presidenti Thaçi tha se autorët e krimeve duhet të sillen para drejtësisë, ndërsa kërkoi nga faktori ndërkombëtar që t'i bëjë trysni Serbisë për zbardhjen e fatit të pagjeturve. Patrik Krasniq nga Korenica e Gjakovës, që 19 vjet kërkon identifikimin e prindit të tij, Lazar Krasniqit. I zhgënjur në organet e drejtësisë në ditën e të pagjeturve, Patriku bën thirrje për zbardhjen e rastit dhe dënimin atyre që shkaktuan këtë tragjedi. Po gjithë i kini dhimbje mas vetit, edhe kini një mall ose një mungesë, po zhgënjym po si po, se ishte është normal me bo ma shumë rreth të në rastit pagjeturve. Në ditën të pagjeturve, homazhe pranë përmendores dedikuar personave të pagjetur ka bërë edhe presidenti i vendit Hashim Thaçi. Me këtë rast, ai tha se autorët e krimeve duhet të sillen para drejtësisë, ndërsa kërkoi nga faktori ndërkombëtar që t'i bëjë trysni Serbisë për zbardhjen e fatit të pagjeturve. Presim nga faktorët ndërkombëtar të ushtrojnë trysni të këto autoritete për të ofruar të dhëna për qytetarët tanë të zhdukur gjatë luftës. Çështja personave të zhdukur duhet të shtrohet në nivelet më të larta edhe në Bruksel, si një temë që nuk pret në tutje. Edhe grupi parlamentar i Lidhjes Demokratike të Kosovës vendosi lulet e përmendorja përballë kuvendit dedikuar personave të pagjetur. Avdullah Hoti tha se duhet së bashku ta bëjmë maksimumin që të përmbyllet fati i të gjithë këtyre personave. Unë besoj që të gjithë duhet të bëjmë maksimumin dhe kjo të bëjmë temë qendrore në fakt në gjitha proceset e ardhshme politike që të përmbyllet fati i gjithë këtyre personave. Në Kosovë edhe pas 19 vjetësh të përfundimit të luftës, ende nuk dihet për fatin e mbi 1600 personave të zhdukur nga lufta e fundit në vendin tonë. Me gjithë përpjekjet e autoriteteve kosovare me vite të tëra, fati tyre vazhdon të mbetet plagë e rëndë.
Në luftën e fundit në Kosovë u regjistruan mbi 4.000 persona të zhdukur, por mbi 2.000 u gjetën në përvarrezat masive në Serbi. Forcat serbe pasi vranë shqiptarët morën me vete viktimat në përpjekje për t'i zhdukur gjurmët e krimit. Për këto viktima, disa nga generalet dhe politikanët serb u dënuan nga Tribunali i Hagës. Qytetarë nga e gjithë Kosova dhe lideri institucionesh kanë marrë pjesë në tubimin qendror në kompleksin memorial në Mej të Gjakovës, ku përkujtuan 376 martirët shqiptar. Kryeministri Ramush Haradinaj, duke kujtuar dhe shprehur ndjenjen e posaçme për Mejën, tha se ky kompleks i tregon botës së mbar për të vërtetën, sakrificën dhe çmimin që Kosova u desh të paguaj për liri. Armend Haxhia nga Korenica e Gjakovës ka bërë qindra kilometra nga Zvicra për të marrë pjesë në manifestimin qendror në Mej në ditën e të pagjeturve të Kosovës. Armendi thot se këtu vjen për çdo vit, jo vetëm për të ndëruar sakrificën e prindit të tij afrimit, por edhe të gjithë të rënëve për liri. Si familjarë kem për obligim marrë gjithmonë, edhe pse është pak rrugë larg të mëjmë obligimin marrë. Nuk është se vim veç për babën e për agjën, po vim për të gjithë. Është ditë e veçantë, është ditë e dhimbjes e krenarisë. Për të ndëruar kujtimin e të rënëve në Mej, erdhi edhe kryeministri i Kosovës Ramush Haradinaj. Sipas tij, Meja është dëshmia më e mirë e çmimit të lirisë. Këtë dhimbje tonën, si muj me kthy në dritë. Muj me kthy në dritë këtë dhimbje tonën, nëse di me i tregue botës rrugën tonë dhe liri, por edhe ku i takoj. Ne keme punu që ky kompleks, për pas që është nderi i i shqiptarëve, se tregon se ishime, jemi e do të mbetimi i shqiptarë gjithnjë, do të nderon edhe në mënyrën se si do të tregojmë vetës edhe botës të vërtetën tonë, sakrificën tonë, çmimin tonë për liri që kemi mu këtu. Nderuar familjarë të martirëve, ju duhet ta ktheni dhimbjen në krenari dhe në burje, sepse më të dashurit tuaj që pushojnë këtu janë themeli i lirisë që gëzojmë gjithë ne, themeli i lirisë që gëzojmë fëmijët tuaj. Ne familjarët kërkojmë që institucionet e Republikës Kosovës të përdorin të gjithë mekanizmat në dispozicion duke përfshirë miqësinë edhe me të gjitha shtetet e tjera që përfundimisht të dihet për fatin e më të dashurve të tonë. Në ditën e të pagjeturve në Mej u organizua edhe dhurimi vullnetar i Gjakut. Unë shfrytëzova rastin sot përveç homazheve, përveç nderimit për personat e pagjetur, edhe të bëj këtë vepër vullnetar të ta quaj dhurimin e Gjakut. Manifestimi qendror në Meje është organizuar në kuadër të javës së personave të pagjetur. Në Kosovë janë mbi 1600 persona që po konsiderohen të pagjetur. Ambasadori Amerikan në Kosovë, Greg Delavi, ka bërë homazhe në varrezat e martirëve në Mej të Gjakovës, ndërsa ka kërkuar nga shteti i Kosovës që të ketë një strategji kombëtare për të përballur me trashëgimin e luftës. Ai tha se marrëdhëniet SBA-Kosovë janë ndërtuar në themelet e përkushtimit të përbashkët për të siguruar që diçka si Meja të mos u ndodhë më kurrë. Në këtë vend prehen eshtrat e 376 martirëve. Të gjithë këta shqiptar janë masakruar nga forcat serbe me 27 prill të vitit 1999. Masakra e Mejës në Gjakovë mbetet një nga krimet më të tmerrshme që Serbia ka bërë në Kosovë. Të vrarët ishin civil të paramatosur. Për t'i nderuar ambasadori Amerikan Greg Delavi, bashkë me disa nga familjarët e të masakruarve, vendosën kurora lulesh. Diplomati Amerikan tha se të gjithë duhet të punojnë që një gjë e tillë të mos përsëritet. Jam sot këtu në Meje për t'i shprehur ngushëllimet të gjithë atyre që kanë humbur më të dashurit në këtë masakër dhe për t'u kujtuar njerëzve në Banë Kosovës të cilët vuajnë traumët e luftës, përfshirë edhe familjarët e të pagjeturve. Takimi me familjarët e viktimave të masakrës së Mejës është përkujtues i rëndësishëm se përse Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë ndërhyrë më 1999. Marrëdhëniet ndërmjet SBA-s dhe Kosovës janë ndërtuar në themelet e përkushtimit tonë të përbashkët për të siguruar që diçka si Meja të mos ndodhë kurrë më. Delavi ka thënë se shteti kosovar duhet të ketë strategji për të përballur me të kaluarën e hidhur të luftës.
mendoj që Kosova me të vërtet duhet të ketë një strategji kombëtare për mënyrën se si të përballet me të, në mënyrë të përgjithshme me trashëgiminë e luftës. Paqja e përhershme nuk mund të ndërtohet vetëm mes dialogut në nivelin e lartë, duhet që të përfshihen të gjithë qytetarët. Ambasadori amerikan deklaroi se sheh përparim në këtë drejtim, por kërkoi nga udhëheqësit kosovar të qasen më me seriozitet çështjes së të pagjeturve. Në fakt shoh përparim në këtë drejtim. Kosova ka anëmban prijes dhe veprimtar të përkushtuar që punojnë për të mundësuar dinjitet dhe qasje në drejtësi për të gjitha viktimat dhe familjet e tyre. Dhe natyrisht frymëzohem nga puna e Bajram Qerkinit dhe Milorad Trifunović, të cilët punojnë në qendrën për burime për persona të pagjetur e të cilët po bëjnë bashkë familjet e të gjitha etnive, përderisa janë duke kërkuar informata. Mendoj se të gjithë qytetarët e Kosovës dëshirojnë vetëm stabilitet dhe paqe të përhershme me fëmijët e tyre, dhe nëse udhëheqësit kosovar përqendrohen seriozisht në këtë, atëherë mund të bëhet edhe realitet. 19 vjet pas përfundimit të luftës, ende figurojnë mbi 1600 persona të pagjetur, prej të cilëve shumica janë shqiptar. Por për këto krime, ende asnjë prej atyre që ka kryer krime në Kosovë nuk është dënuar. Kështu ka deklaruar Bekim Blakaj nga Fondi për të Drejtën Humanitare. Ai në Info3 Live tha se ka pasur mungesë të transparencës sa i përket ngritjes së aktakuzës nga drejtësia ndërkombëtare, por edhe Kosova është treguar e paaft për ngritje aktakuzash. I të njëjtit mendim është edhe Preng Xhetaj nga Komisioni Qeveritar për Persona të Pagjetur. Kosovë deri me tani lënë për krime luftje në procedur nga gjykata ndërkombëtare, nga ata Tunmiku deri në vitin 2008 dhe pas vitit 2008 nga ata Tuleksit. Nuk ka pas një përparim në procedimin e lëndëve për krime lufte, sepse nuk ekziston asnjë bashkëpunim mes Prokurorisë Speciale për krime lufte të Serbisë dhe asaj Kosovës. Serbia nuk e njeh shtetin e Kosovës, prandaj edhe refuzon që të bashkëpunojë. Nga ana tjetër, shumica dërmuese e kryesve të krimeve luftës i gjenden në Serbi dhe janë jo të qasshme nga organet e Kosovës. Është e pamjaftueshme që të ngritën kallëzime penale, përderisa nuk janë të qasshëm të dyshuarit për këto krime. Edhe në periudhën e Unmikut, edhe në periudhën e Uleksit, po mendoj s'ka ekzistuar një gatishmëri e plot për të ndjek çështjen e atyre të cilët kanë bërë krime, do të thotë ka munguar pak një transparencë, kështu që po them se vitin e kaluar kur kërkonim një urdhëresë gjyqësore për një vend i cili u bë pak problematik, u bën përmes mediave, del që 2 vite ka qenë urdhëresa na s'kem ditë. Sa i përket çështjes më të tjeshme, do të thotë me koordinimin e aktiviteteve, besoj që do të në formë të një planit veprimit do të ketë mënyrë operacionale angazhime, po edhe përgjegjësi për veprimet që bëjnë secili institucion, secili akter. Kuvendi i Kosovës, edhe pse mbajti seancë të gjatë, nuk arriti ta miratojë një rezolut për të pagjeturit në mungesë kuorumi. Kryetari i Kuvendit Kadri Veseli kërkoi që të ndalen mëditjet deputetëve, të cilët janë nënshkruar dhe nuk kanë qëndruar në seancë. Rezoluta që nuk miratua kërkonte që çështja e të pagjeturve të trajtohet me prioritet në bisedimet e ardhshme Kosovë-Serbi. Deputetët e Kuvendit të Kosovës në seancën e jashtëzakonshme plenare organizuar për personat e pagjetur kanë thënë se duhet bërë presion më i madh mbi Serbinë për zbardhjen e fatit të 1600 personave që ende llogaritën të pagjetur. Kryetari i Kuvendit Kadri Veseli tha se Serbia po vazhdon të heshtë për të pagjeturit. Kjo dram, tha ai, po rëndon mbi popullin e Kosovës dhe familjarët e të zhdukurve. Serbia duhet të ketë të qartë se fshehja e krimeve dhe aspirata për integrim evropian nuk shkojnë bashkë. Vetëm drejtësia i shëron plagët e së kaluarës e jo harrimi i tyre. Seanca është thirrur nga deputetët Saranda Bugujevci dhe Andin Hoti, e që është përkrahur edhe nga shumica e deputetëve të Kuvendit. Serbia nuk don ta pranoj fajen, nuk don ta pranoj që ka kryer krime në Kosovë, nuk do ta pranoj që i ka informacione se ku mund t'i gjejmë trupat e personave të zhdukur gjatë luftës në Kosovë. Besoj që secili prej jush
se cili qytetar, e sidomos familjarët e personave të pagjetur, e kuptojnë ndjenjen se si është të rritësh pa babain. E kuptojnë ndjenjen e pritjes nëse do ta shoh e do ta gjej një ditë. Por sot më duhet imposhtë emocionet dhe të jem zëri të gjitha atyreve që presin, që kërkojnë të dinë për 1652 njerëzit tanë, për ata që dikush edhe i ka harruar. Deputetët e opozitës kanë vlerësuar se kjo çështje është dashur të kurzohet me dialogun Kosovë-Serbi. Sot në këtë kuvend të gjithë do të mbajnë një pozë serioze, solemne, pushtetare ish pushtetar që për kaq vite me radhë nuk bën gjë. E si të kryet seanca do të kthehet secili në përditshmërinë e vet. Dhe ne kërkojmë normal drejtësi. Dhe ne kërkojmë sidomos nga faktorët ndërkombëtar, që vërtet ta shoh këtë popull se ka vuajt shumë, po vuan ende dhe dikush ende dhe pas viteve në këtë rast Serbia po pretendon me lujt me brindjen tonë. Ministri i Drejtësisë Abelar Tahiri ka thënë se adresa vetme për të zbardhur fatin e të pagjeturve është Serbia, sepse ai ka të dhënat për personat e pagjetur. Ka një adresë konkrete ku duhet kërkuan të dhënat për fatin e këtyre personave. Dhe kjo adresë padyshim që është Republika e Serbisë. Janë organet e soja, ushtrisë dhe drejtësisë, të cilat në mënyrë direkte kanë qenë pjesë e kryes e këtyre veprave. Në seancën për të pagjeturit është zhvilluar një debat në mes të deputetës nga lista serbe Jasmina Živković dhe asaj nga nisma socialdemokrate Albulena Balaj Halimaj. Živković tha se kjo temë po bëhet me shumë politik në vend që sipas saj të orientohet nga njerëzorja. Deputetja Balaj Halimaj tha se çështja e pagjeturve nuk është politik, por historia mbi të cilën u ndërtua shteti i Kosovës. Gjatë seancës është shfaqur edhe një film dokumentar për të pagjeturit. Qeveria e Kosovës ka miratuar kornizën e fatmesme të shpenzimeve për vitet 2019-2021, ndërsa në prioritet ka vënë arsimin, shëndetësinë dhe punësimin. Pavarësisht këmbënguljes së kryeministrit Ramush Haradinaj, autostrada për Pej nuk është vënë në prioritet. Në 3 mujorin e këtij viti janë regjistruar të hyra në vlerë prej 408 milion eurosh. Arsimi e shëndetësia do të jenë sektorët prioritar në të cilët do të investoj qeveria e Kosovës në vitet e ardhshme. Për këta sektor është planifikuar edhe ndarja më e madhe e buxhetit. Ekzekutivi i vendit ka miratuar kornizën afatmesme të shpenzimeve për vitet 2019-2021. Sektorin e shëndetësisë nga 146,4 milion euro në vitin 2018 në 173,8 milion euro me 2021 duke përfshirë nivelin komunal arrin në 235 milion euro. Sektorin e mbrojtjes nga 53,6 milion euro në 66,6 milion euro duke pas fleksibilitet që varësisht lëvizjes së statusit të këtij institucioni të përkrahur dhe me buxhet. Paraqitja e kornizës shkaktoi debat brenda kabinetit qeveritar. Kryeministri kërkoi që të parashihen mjete për autostradën për Dugaxhin, derisa ministra tjerë kërkuan rritje për resoret e tyre. Autostrada Dugaxhinit s'njunjeva hiç, është përfshin gjitha. Zotë kryeministër, ne organizata buxhetore ja dërgojmë kufit buxhetor dhe mbrana kufive buxhetor. A keni para pa vazhdimin e obligimeve buxhetore që janë tash për shkup edhe për të ardhmen? Sa i përket Ministrisë Infrastrukturës, jaleni gjatë... Ministria Infrastrukturës e ka buxhetin e vetë dhe mbrana buxhetit vetë mund i akomodon projektet cilat i ka në vijim. Nëse ka qenë një rritje GDP-s 4%, i bie se për sistemin arsimor kemi në rritje 1%. Dhe ta ludojmë që është prioritet arsimi dhe ne planifikojmë që të zhvillojmë sistem arsimor siç duhet nga këto ankesa që na vinë dhe nga ajo që u paraqitet në raportin e progresit, konsideroj që ne do të mbesim vetëm në pjesën teorike dhe retorike. Ne kemi kaluar tashmë projektligjin për statusin e punëtorëve të arsimit viteve 90 dhe për këtë është parapar në kornizë një shumë prej 6,6 milion eurove, nuk e parë që është e përfshime në këtë dokument. Megjithatë, ministri Hamza tha se nuk mund të plotësohen të gjitha kërkesat. Po ndojmë porë për shëndetësinë, po përmirësohet gjendja në shëndetësi. Po ndojmë porë për arsim, apo përmirësohet gjendja në arsim në përputhje me përqindjen e rritjes buxhetit. Po ndojmë porë për bujqësi, apo përmirësohet gjendja në bujqësi në përputhje me rritjen e buxhetit.
Në mbledhjen e kabinetit të ministrave, ministri Hamza ka paraqitur edhe raportin e shpenzimeve për 3 mujorin e parë të vitit 2018. Në të njëjtën kohë është miratuar edhe koncept dokumenti për dhomën e veçantë të Gjykatës Supreme. Të nderuar shikues, në këto momente në arriti deklarata e presidentit Thaçi nga samiti i Brdo Brione. Të ndjekim deklaratën e tij së bashku. Zoti president, çka u diskutua në këtë samit? Vlerësoj se ishte një samit jashtëzakonisht i rëndësishëm, i parapregaditjeve gjithashtu për samitin e Sofis që do të mbahet në mes të majit. Një mesazh i qartë i gjithë presidentëve të rajonit të Ballkanit Perëndimor se perspektiva evropiane është rruga e vetme për të ecur përpara. Gjithashtu ishte inkurajuese edhe pjesëmarrja e vendeve të Bashkimit Evropian e presidentes kroate Kitarović, gjithashtu edhe presidentit Sloven Pahor, por dhe presidenti i Këshillit të Evropës zotit Tusk, i cili prezantoi dhe dha mesazhet më të mira të mundshme për hapat konkret që duhet të ndërmarrin vendet e Ballkanit Perëndimor për të integruar sa më shpejt në familjen evropiane. Secili kemi prezantuar opinionet tona për të arriturat tona në kuadër kësaj prezantohet arriturat e Republikës së Kosovës, procesi që do të ndodhë darmë në afet për liberalizimin e vizave, suksesi që kemi treguar për çështjen e demarkacionit me malin e Zi, gjithashtu edhe për themelimin e ekipit menaxherial për themelimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe dhe domosdoshmërinë që dialogu Kosovë-Serbi të përmbyllet sa më parë, sepse qëndësia mirë, normalizimi dhe pajtimi është rruga e vetme për të përshpejtuar proceset integruese evropiane edhe për Kosovën edhe për Serbinë. Kjo status quo që po kalojmë tani më është paqëndrueshme, është mund të them edhe rrezikshme për të dy vendet tona, sepse ky rrugtim evropian po zvetnohet, nuk duhet jemi pengesë për njëra tjetrën. Nuk duhet të humbim kohë, ky dialog duhet të fillojë sa më parë, për çka kam besim se do të fillojë. Është më rëndësishme që edhe Serbia, por edhe Kosova kemi besim në të ardhmen evropiane, kemi besim në partnerët që na ndihmojnë në arritjen e marrëveshjes përfundimtare me obligime ligjore implementuese. Prandaj, mund të them se ky samit ishte një samit i suksesit të plotë. Lidhja Demokratike e Kosovës ka kërkuar nga subjektet politike që të zhvillojnë tryeze të tjera, derisa të merren vesh për caktimin e zgjedhjeve të parakohshme parlamentare. Nëse nuk ka konsensus, në LDK thonë se do të shkojnë me opsion të dytë, e që është mocioni mosbesimit. Shefi grupit parlamentar të LDK-s Abdullah Hoti tha se tryeza e mbajtur nga partia e tij me subjektet politike ka rezultuar pozitive, sepse të gjitha partitë shprehen gatishmërinë për të diskutuar për çështjet që shqetësojnë vendin. Qëllimi i kësaj konferencë është arritur plotësisht që ne të hapim debatin në mes forcave politike parlamentare dhe jo parlamentare dhe të adresojmë së bashku sfidat që na presin. Ka qenë një konkluzion i përgjithshëm me gjithë pjesëmarrësve në këtë tryezë që është e nevojshme që të vazhdoj ky dialog mes forcave politike. Hoti ka treguar se së shpejti partitë politike do të kenë një takim me zyrtar të BE-s dhe ambasadorët e shteteve të Kuintit, duke folur për platformën për dialog, Hoti e cilësoi si të dobët. Pra nuk mund të shkojmë të diskutojmë as ligjet më elementare, as platformat e tilla, pa u vendosur se ka shkon vendi, pra mos pari duhet institucione stabile që përfaqësojnë vullnetin e shumicës qytetarëve të Kosovës dhe pastaj bisedojnë për tema tjera. I pyetur për mocionin e mosbesimit për rrëzimin e qeverisë, Hoti ka thënë se LDK-ja mund të ngrisë mocion, por që nuk do ta bëjë këtë pa pasur konsenzus mes partive politike. Të 87 mësimdhënës, kryesisht nga komuna e Malishevës, vazhdojnë të punojnë ndonëse ndaj tyre ka pasur dyshime se i kanë diplomat e falsifikuara. Gjykata themelore e Gjakovës nuk ka arritur asnjëherë të nxjerrë një epilog që do të konfirmonte nëse diplomat e këtyre mësimdhënësve janë të falsifikuara. Emisioni Udhëve në RTK ka siguruar aktvendimin e Gjykatës themelore të Gjakovës, në bazë të cilit shihet se e lëndë në fjalë është parashkruar. Ndonse ndaj 87 mësimdhënësve, kryesisht nga komuna e Malishevës, ishte ngritur akt akuz për falsifikim të diplomave të ish-shkollës së lartë pedagogjike në Gjakov, lënda është parashkruar në gjykatën e Gjakovës. Pavarësisht kësaj, ata vazhdojnë të punojnë.
Por, nga proces verbali inspektimit të Ministrisë së Arsimit lidhur me këtë rast, shihet se dosjet e kandidatëve janë mjaft kontradiktore dhe mes këtyre të diplomuarve ka dhe mësimdhënës që kishin kryer shkollën e lartë, por nuk kanë të kryer shkollim të mesëm. Ne pa marrë vendim nga Ministria ose qoftë nga organet përkohëse, në tjetër vendim nuk mund të marrim ndaj tyre. Hulumtues të Institutit Kosovar për Drejtësi thonë se në këtë rast lënda nuk mund të parashkruhet, pasi të njëjtit mësimdhënës vazhdojnë punën, çka nëse ata i kanë diplomat e falsifikuara, pasojat vazhdojnë të barten tek nxënësit. Në rastin konkret, përderisa pasoja është në vazhdimsi, ne përpos që nuk mund të themi se ka përfunduar afati parashkrimit, mirë po ne mund të themi se nëse ka ende pasoja, aty ende nuk ka filluar të rrjedh afati parashkrimit, e ashtë më pak kjo lëndë të konsiderohet si e parashkruar në bazë të nenit 107 paragrafi 1 të Kodit Penal të Republikës së Kosovës. Më gjerësisht, rreth dyshimeve për këto diploma dhe vendimeve të organeve përgjegjëse, ndiqni hulumtimin e emisionit Udhve sonte nga ora 20:30. Falimentimi i Telekomit të Kosovës së mund të pritet brenda një viti, në rast se nuk ndërmerret diçka për të shpëtuar nga kriza financiare. Kështu ka deklaruar në intervistën dhënë në RTK-s Besa Shatri Berisha, kryesuese e bordit të Telekomit të Kosovës. Intervistën e plot mund të ndiqni të shtunën në emisionin Economics, duke filluar nga ora 20:20. Telekomi Kosovës është buzë falimentimit nëse nuk gjendet një zgjidhje që do ta nxjerrë nga kriza financiare në të cilën është futur. Kryetarja e bordit të Telekomit Besa Shatri Berisha thotë se gjendja në të cilën ndodhet Telekomi ka shumë mundësi që të shkojë në falimentim. Por ajo nuk është në dijeni nëse Telekomi është shpëtuar nga procesi i arbitrazhit. Krejt që kemi janë lajmet e njëjta që i keni dhe ju në për media që rasti është fituar në gjykatën e arbitrazhit, mirë po nuk kemi diçka konkrete për të konfirmuar. Kontratën me Z Mobile e konsideron më të dëmshme. Thotë se po shikojnë të gjitha mundësitë që të gjejnë një zgjidhje me Z Mobile. Nuk duhet më kanë shumë ekspert për me pa dëmin që ju ka shkaktuar nga implementimi i asaj kontrate. Z Mobile është duke na dëmtuar shumë në treg, do thotë ai është në gjendje të ofrojë produkte dhe shërbime me çmime shumë më të lira se ne se kemi atë luks, për shkak se Z Mobile nuk ka shpenzimet e mirëmbajtjes së rrjetit, ne paguajmë edhe për mirëmbajtjen e rrjetit të Z Mobile-it. Realisht me kontratat aktuale Z Mobile do ekzistojë sa të ekzistojë Telekomi, mirë po me kontratën e re është një opsion që bordi i ri do ta shqyrtojë kontratën me Z Mobile-in në një periudhë 6 muajore. Shatri kritikon menaxhmentin e kaluar se e ka sjellë në këtë gjendje njërin nga kompanitë më fitimprurse në vend. Mund të themi shlirë që për një kohë të gjatë Telekomi nuk është menaxhuar siç duhet, apo mund të themi edhe që është keq menaxhuar. Jemi mbrapa realisht me gjitha shërbimet që sot ofrohen në treg. Kryetarja e bordit nuk pret ndihmë nga qeveria, por thotë se një kreditim afatgjat do ta shpëtonte Telekomin. Thotë se në këtë kohë nuk është opsion shkurtimi i pagave të punëtorëve, por kërkon më shumë punë nga ta. Dhe menaxhmenti është i fokusuar në ofrimin e pakove, të cilat do të jenë atraktive për konsumatorët. Kjo do të mundsojë një fluks të hyrave për kompaninë gjatë këtyre 3 muajve që na presin dhe do të krijojë një bazë apo një siguri për mbylljen e disa obligimeve që janë aktuale. Besa Shatri thotë se luksi dhe disa shpenzime tjera do të ndalen në Telekom në mënyrë që të sigurohen investime në projekte. Kalojmë në shëndetësi. Kirurgjia maksilofaciale ka shënuar 35 vjetorin e themelimit. Kirurgët në këtë klinik kërkuan më shumë mbështetje institucionale, ndërsa kërkuan që politika të rrijë larg nga mjekësia. 35 vjetori i klinikës së kirurgjisë maksilofaciale, këtë klinik e gjen edhe me disa sfida të tjera, me mungesë të instrumenteve dhe të barnave bazë. Për sfidat e kaluara, por edhe të tashme, mjeku Osman Sejfia tha se politika duhet të qëndrojë larg mjekësisë nëse duam cilësi dhe suksese. Fatkeqësisht Maslovët e kanë lënë keq, është politizu. Duhet me hek politikën për mjekësisë, për arsimit kemi. Na të shkojmë atje, kemë me mjeku shumë, jo të gjithë në qenë politikë, me arsimu. Por drejtori kësaj klinike, Agron Bytyqi, tha se politika mund të na ndihmojë në kërkesat tona. Realisht neve na vjen për të na ndihmuar, se tek fundit ata i kanë mundësitë që shtyjnë projektet e mëdha, na vetëm një punë profesionale që bën. Nuk kam lidhje me ato gjëra të tjera, përveç punës profesionale.
Kontribut në këtë klinik u vlerësua se kanë edhe instrumentistet pa të cilat operimet nuk mund të realizoheshin. Kujdesi institucional për siguri dhe shëndet në punë është obligim ligjor për dhe çështje humane. Kështu tha sot në një konferencë ku shënua dita ndërkombëtare për siguri në punë. Sipas statistikave, vitin e kaluar në Kosovë 14 persona kanë humbur jetën në vendin e punës. Ruajtja e shëndetit në punë dhe siguria në vendin e punës mund të merren me prioritet nga punëdhënësit. Kështu tha në shënimin e ditës ndërkombëtare për siguri dhe shëndetin në punë. Zëvendës Ministri i Punës dhe Mirëqenies Sociale Qërkin Dukolli tha se kujdesi institucional për siguri dhe shëndet në punë, përveç që është obligim ligjor, mbi të gjitha është çështje humane. Kemi hartuar dhe miratuar një plan të punës veprimit 2 vjeçar, 2018-2019, duke para pa objektiva dhe aktivitet caktuara për neve të arritshme në funksion të ngritjes sigurisë dhe shëndetit në punë. Ndërsa Bastri Ibrahimi, krye inspektor i punës, tha se këtë vit do të shqiptohen gjoba më të ashpra sa i përket kushteve të punës. Krijohet kultura që veti punësori dhe secili që preket me çështjen e sigurisë dhe shëndetit në punë, po dhe si vetdije që duhet sillet ashtu në vendin e punës. Kurse Minir Curi nga Departamenti i Sigurisë dhe Shëndetit në Punë theksoi rëndësinë e njohjes së të drejtave të punës. Si punëdhënës jemi përgjegjës për të siguruar që ambienti i punës të jetë i sigurt dhe i shëndetshëm. Si punëtor na jemi përgjegjës për të punuar në mënyrë të sigurt. Ky takim është organizuar nga kompania Sharcem, pronari i cilës tregoi se çfarë është rëndësishme për një punëtor dhe për një pronar. Për të arritur sukses për punëtorët, për stafin e kështu me radhë, we all have to focus on the mentality and the awareness of the people. Të gjithë duhet të fokusohemi në mentalitetin dhe vetëdijsimin e njerëzve. Në fund të takimit u ndanë edhe shpërblimet në respektimin e rregullave të sigurisë dhe shëndetit në punë. Vitin e kaluar në Kosovë 14 persona kanë vdekur në vendin e punës, ndërsa sipas organizatës ndërkombëtare të punës, një punëtor vdes çdo 15 sekonda në mbar botën. Në edicionin e 15 të festivalit të filmit të London Independent Film Festival që u mbajt në Londër nga data 13 gjermë 22 prill, filmi The Albanian në rekruti regjisorit dhe aktorit Sunaj Raqa u shpërblye me çmimin aktori më i mirë internacional. Me këtë çmim u shpërblye aktori i ri Edon Mulaj që interpreton rolin kryesor. Filmi ka për subjekt të rinj të rekrutuar në grupe kriminale. Filmi u prit shumë mirë nga publiku londines. Në këtë film interpretojnë Edon Mulaj, Beki Mulaj, Don Raca, Veton Osmani, Safete Rugova, Mirsad Ferati, Marko Cakasi dhe aktori dhe regjisori Sunaj Raqa. Të nderuar shikues, kaq për këtë edicion lajmesh. Ne ju falenderojmë për vëmendjen tuaj. Mirëmbëngjes.